Miqtë mi, ku jemi së bashku, jemi në hapësirën e fundit për ditën e sotme, në hapësirën e mjekësisë. Për të gjithë ata që na kanë ndjekur që në mëngjes, unë bëra me dije që sot do të flasim për aparatin e gojës, pra besoj e merrni me mend që kemi të ftuar një mjekë stomatologe. Na rikthehet në fakt pas ju pak muajsh mungesë. Odeta Shehu, përshëndetje. Përshëndetje. Është kënaqësi që ju kam përsëri këtu. Jemi në shtëpinë e re tashmë, që ju nuk e keni vizituar dhe do të flasim për disa problematika që kanë bënë me adoleshencën, ë. Besoj që kur flasim për aparatin e gojës, çdo grup mosh dhe çdo fazë e jetës që kalon njeriu, besoj ka specifika të cilat e mira është të dimë dhe të jemi të informuar për to. Çfarë mund të themi për adoleshencën? Çfarë ndodh me gojën në këtë mosh, në këtë periudhë? Adoleshenca është një periudhë shumë e rëndësishme e fazave të jetës, do të thonë. Dhe përpastoj patjetër, kaviteti orari është pjesë e organizmit dhe kalon nëpër ndryshime shumë të rëndësishme. Prandaj përgjatë kësaj periudhe kohe, duhet adoleshentët si meshkujt si femrat duhet të jenë shumë të kujdesshëm, sidomos me higjienën orale, sepse hormonet, ndryshimet hormonale që ndodhin në organizëm manifestohen sikurse në çdo organ tjetër, ashtu dhe në kavitetin oral. Po. Mund të themi në mënyrë pak më të detajuar se me çfarë shoqërohet adoleshenca. Dhe më pas të bëjmë ndoshta edhe një ndarje gjinore, si për femrat edhe për meshkujt, pa për vajzat e për djemt. Gjatë adoleshencës, patologjitë që vjen re më shpesh janë gingivitet, që janë inflamacionet e mishrave të gojës, e gingivave, që ndodhë për shkaq që hormonale kryesisht dhe sigurisht sepse adoleshentët të gjitha dimë që nuk janë dhajsh të kujdesshëm për higjienën. Ai sistematik, po. Ai sistematik sepse ju duket vetja në atë fazën që nuk ju pëlqen të thotë që t'i japin këshilla etj. Dhe e lën veten pak pas dore. I përkushton më tepër pamjes jashtme sesa higjienës shëndetësore. Sesa anës shëndetësore. Kështu që gingiviti është patologjia më e shpesh që vjet re, e cila vjen për shkaq hormonale një dhe përpastoj të mungesës së higjienës. Mungesa e higjienës sigurisht manifestohet edhe me praninë e plagëzave dentare, të gurzave dhe më tutje pastaj janë patologji të tjera si çeshkarja si dentar, prishja e strukturave dentare që vjen si pastaj e mungesës së higjienës. Duke qenë se ju thatë që shumë momente në adoleshencë varen dhe nga ndryshimet hormonale, mund të bëjmë një ndarje gjinore, çfarë ndodh tek meshkuj, çfarë ndodh te femrat, kush ka probabilitet më tepër për këto pjesë negative, le të themi. Në përgjithësi, sipas statistikave, është vënë re që femrat janë më të prekura nga gingiviti sesa meshkujt. Dhe jo sepse është higjiena orale që bën diferencën në këtë pikë, po janë pikërisht hormonat. Në përgjithësi, femrat janë më të ndjeshme ndaj ndryshimeve hormonale sesa meshkujt. Prandaj edhe gingivitat më tepër i vëmë re tek femrat sesa te meshkujt. Sigurisht nuk përjashtohen, absolutisht jo, po në statistika janë më tepër meshkujt. Femrat më fal. Po. Përveç këtij problemi që ju thatë, domethënë probleme të mishrave të dëmbëve, të plagëzave, të gurzave, çfarë hasim tjetër në grup mosh? Prishja e strukturave dentare. Karies dentare është një nga patologjitë më të shpeshta që vjet re, i cili vjen me kalimin e kohës, sigurisht, domethënë është formimi i gurzave fillimisht, më pas shkaktohet prishja e strukturave dentare. Në fëmijët, adoleshentët në përgjithësi në kohët e sotme, duke qenë se janë të prirur për të kujdesur për estetikën, në përgjithësi kanë filluar që të vendosin edhe aparate ortodontike për drejtimin e dhëmbëve. Qoftë për drejtimin e dhëmbëve, qoftë për drejtimin e nofullave. Që të kenë një estetikë më të mirë. Që të kenë një estetikë dhe sidomos funksionat e përtypjes e tjerë tjerë tjenë në ashtu si që duhet. Kjo është e mirë? Kjo të ndenë? Sigurisht, është shumë e mirë. Normalisht duhet të filloj në mosha më të hershme, e kemi diskutuar dhe më parë bashkë në emisionet më përpara, që vizita e parë tek ortodonti normalisht duhet bëhet rreth moshës 6 vjeç. E jo më në adoleshencë që do këtë filluar me ka, do të ishte shumë vonuar. Kështu që, me gjitha të në përgjithësi, adoleshentët, paktën një pjesë e mirë e popullatës, ka filluar që të kujdeset për estetikën, se ato shohin më përpara. Nuk ju intereson funksionin në këtë pjesë. Dhe aparatet ortodontike që vihen, kërkojnë një higjien të përkryer. Dhe në përgjithësi, le të themi 70% e personave që mbajnë aparatet ortodontike, nuk i kushtojnë vëmendjen e duhur higjienës. Dhe përpastoj shkaktohen demineralizime të smaltit dentar te këto persona që kanë aparate, e cila manifestohet si plagëza të bardha në strukturën e dhëmbit, e cila nuk iqet me kalimin e kohës, mbetet e tillë. Është demineralizimi i smaltit, nuk është ndonjë patologji tjetër. Është rikuperueshëm apo?
Jo, në momentin që formohet ajo njolla e bardhë që shohim me sy, nuk rekuperohet më. Mm-hmm. Vetëm me higjienë mund ta lësh në stadin në cilin është, që të mos avancojë. Që të mos avancojë më tepër, ose mm-hmm. mund ta ndryshosh për shkakun nëse pacientin e shqetëson estetika që i duket shumë ajo njolla e bardhë, për shemb, mm-hmm. mund të bëj mbushje me kalimin e kohës, por jo se mund ta eliminoj. Jo se mund ta eliminoj, absolutisht mm-hmm. jo. Prandaj kur ju vëmë aparatet ortodontike fëmijëve dhe sidomos adoleshentëve, jo, përsërisim vazhdimisht faktin që duhet të kenë higjienë të përkryer. Ka disa vese që ndoshta mund varen edhe nga mënyra e jetesës e ndryshuar tashmë në adoleshencë, që ka pasoja negative për gojën. Vesat, përsa i përket paktën prisheve dentare, gingivitet e tjere tjere, gingivitet jo, për më tepër prisheve dentare, dhe më nënkarjesit, vesat janë kryesisht e lidhura me keq ushqyerjen. Mm-hmm. Në përgjithësi adoleshentët kanë tendencë që të hanë ushqime të pakontrolluara, mm-hmm. të konsumojnë lëngje të pakontrolluara. Pa. Është ajo faza ku fillojnë të provojnë duhanin, alkoolin mm-hmm. dhe janë shumë të ndryshon stili jetesës tërësisht. Ndryshon totalisht të stili jetesës. Mm-hmm. Dhe për më tepër fillojnë hanë nga këto ushqime të paketuara, të cilat të thatat. Ushqime të thata dhe të paketuara me konservant, mm-hmm. të cilat janë kategorikisht ndaluara. Jo mm-hmm. që të mos i konsumojnë absolutisht asnjëherë, sepse mm-hmm. të gjithë jetën e tyre i konsumojnë. Kanë momente që patjetër që po, por nuk duhet të bëhet stil jetese. Domethënë ta kenë përditë një pije me gaz ose një ushqim të konservuar, ta kenë përditë në tavolinat e tyre. Me shumë kryp, domethënë ose me shumë sheqer. Me shumë sheqer kryesisht, mm-hmm. më shumë. Mm-hmm. Dhe me konservant. Mm-hmm. Faktikisht ndryshimet hormonale duhet bëj një lidhje, ndryshimet hormonale që u përmendët pak më parë me këtë stil të keq e jetese, çfarë pasojë shkan tek adoleshentët? Dhe reflektojnë këto në kozgjatjen më pas? Pa tjetër që reflektohen, sepse ndryshimet hormonale dhe keq ushqyera nuk paraqitet vetëm në kavitetin oral, mm-hmm. për cilin po flasim nësot, por është dukshëm edhe në gjithë organizmin. Mm-hmm. Gjëja e parë që vjetë re duket në lëkur, dhe më thënë të gjithë adoleshentët e kanë lëkurën më të ndjeshme, më të pabalancuar mm-hmm. sesa një person adult ose sesa një mm-hmm. fëmijë, si të thuash. Prandaj dhe ushqimi gjatë kësaj kohë duhet jetë akoma më tepër i kontrolluar. Mm-hmm. Problemet orale pastaj fillojnë nga gingivitit që mm-hmm. përmendëm më përpara dhe skuqja e gingivave, fryrja e tyre, gjakosja shumë mm-hmm. e thjeshtë. Mm-hmm. Kemi një telefonat në linjë, të shohim nëse është një shikues që ka një pyetje për ju. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Faleminderit që po telefononi. Cila është pyetja juaj, zonjë? Unë kam pasur vajzën në klasën e 5, i kam vënë tela se mungonin 12 të kemin. I mbajti deri në klasën e 8. Pastaj i hoqi, tani gosën e ka 23 vjeç, dhëmbët kanë filluar t'i hapen para. Çfarë aparati mund përdoren, çfarë duhet që ne ku të drejtohemi, në mënyrë që të vëjë një aparat që mos i duken telat, ja që zë mallën mosh. Faleminderit për pyetjen zonjë. Një prind i shqetësuar. Një prind i shqetësuar dhe që me sa duket fëmija ka vënë aparatin goxha në mosh të hershme. Në herët. Herët, mm-hmm. në moshën, domethënë në klasë 5, domethënë pakën për problemin që zonja referon. 20 vjeç tani. 15 më duket se jo, thashë. Jo, mbi 20. Apo mbi, okay. Tani është e vështirë ta bësh diagnozën nëpërmjet linjës telefonike zonja e kupton. Megjithatë, aparatet ortodontike që vendosen sot janë nga më të ndryshmet, opsionet janë nga më të ndryshmet, nga ato që janë të përshtatshme për problemin që ka pacienti, mm-hmm. tek ato estetike, tek ato që nuk duken fare. Mm-hmm. Normalisht zonja si i sugjeroj që të ndiqet tek një ortodont, mm-hmm. të krijoj kontaktet me një ortodont për të bërë një vizitë, diagnozë mm-hmm. etj etj dhe për të rënë më pas dakord çfarë, ekziston çfarë lloj aparati është i përshtatshëm për problemin që ka. Aparatet ortodontike fikse, domethënë braces që njihen sot në terminologjinë e përditshme, të cilat mund të janë estetike, metalike. Nëpërmjet këtyre aparateve janë të rekuperueshme, le të themi, problematikat, paktën ajo që zonja na shfaqi. Po, çfarë zonja? Po. Gjithmonë, domethënë duke u bazuar tek ajo që na tha, po. Sepse ka dhe shumë gjëra të tjera, domethënë raste të tjera të cilat pacienti nuk i di fare, referon thjesht një problem të vetin në momentin që paraqitet tek mjeku, po kur bën grafi dhe kur bën ekzaminimet më të tjera dalin problemet të tjera. Kemi edhe një telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Po, ju dëgjoj. Përshëndetje. Jam një prind nga Elbasani. Po. Kam një fëmijë 10 vjeç. Po. Djalë, edhe dhëmbët i ka shumë të shpregur. Mhm. Edhe më bani kurios edhe biseda me
zonjën. Po? Si mund të mund kontaktoj me zonjën ose ku mund të drejtohem që bëj një... Doni një kontakt direkt pra me dentistën, me stomatologën. Faleminderit. Gjithsesi do të komunikoj tek regjia numrin tuaj. Faleminderit për pyetjen. I ka dhënë më të shumtë çrregull, pra besoj përsëri bëhet fjala për një aparat, për aparat ortodontik patjetër, dhe gjithmonë 10 vjeç është vonë? Jo, 10 vjeç nuk është vonë. Domethënë varet. Besoj që nuk i kanë filluar problemet në këtë moshë. Varet nga absolutisht, jo, nuk i kanë filluar tani, ka filluar pak më përpara dhe gjithmonë varet nga anomalia, sepse ka anomali të cilat është për cilat është herët të trajtohen në moshën 10 vjeçare, ka të tjera pastaj që duhet ta kishte filluar edhe më përpara. Pra duhet gjetur shkaku. Duhet gjetur shkaku, duhet parë pacienti, duhet të krijojë zotria kontakt me mjekun specialist. Duke u rikthyer tek tema jon, mbi adoleshentët dhe problematikat që ndikojnë negativisht në aparatin e gojës, çfarë këshillash mund t'u japim atyre? Çfarë kanë ata vetë në dorë të bëjnë? Sigurisht edhe me ndihmën e prindërve, edhe pse adoleshenca është një moshë vështirë që me zor i pranon këshillat, ne do të mundohemi të bëjmë pjesën tonë. Patjetër. Së pari, i sugjeroj të gjithë adoleshentëve, prindërve që të jenë në kontakt vazhdueshëm me mjekun. Do thotë që ta kenë filluar tashmë, domethënë atë regjimin e të çuarit të fëmijës që në moshë më të hershme të dentistit, ndërsa ata që janë sot adoleshentë, paktën ti marrin sot dhe ti çojnë më shpesh te dentisti, paktën një herë në 6 muaj, thjesht për një kontroll, sikur asgjë tjetër mos bëjnë. Më pas, higjiena është ajo të cilën e kanë në dorë vetë pacientët, vetë adoleshentët. Ti kushtojnë vëmendje vetëm 3 minuta në ditë ju duhet pacientëve që të adoleshentëve që të merren me dhëmbët e tyre. Sigurisht ta kenë mendjen kur i pastrojnë dhëmbët, përdorin fillin dentar. Nuk është e rëndësishme pasta e dhëmbëve, sa është e rëndësishme pastrimi manual me furç i dhëmbëve. I rregullt edhe i rregullt dhe duke pasur mendjen të gjatë kohës përdorimit furçës. Jo, shpejt e shpejt sa po. Ky është një detaj shumë i rëndësishëm. Shpeshherë vëmë re që në jetën tonë bëjmë shumë veprime, të cilat duke mos i kushtuar vëmendje ose duke i bërë pa e pasur mendjen, nuk i japim rëndësinë e duhur. Këshilla e fundit në lidhje me këtë gjë. Të pastrojnë të gjitha sipërfaqet e dhëmbëve dhe jo vetëm ato që duken ose ato që ndjen pacienti që duhet pastrojnë dhe përdorimi fillit dentar. Mirë, unë falenderoj shumë që ishe këtu sot. Ne do të vijmë përsëri dhe në ditë të tjera bisedën me argumente të rëndësishme. Të uroj punë të mbarë dhe të mirëpres përsëri. Miqtë mi dhe unë ju falenderoj që na ndoqët. Do të shkëputemi këtu së bashku për të tjera hapësira në televizionin tonë Një Report.